Mirë, do ndalemi tek qumshti, sigurisht pjesë e tryezës së shqiptarëve dhe nën produktet e tij shumë të rëndësishme absolutisht. Vetëm 5% e blegtorëve kryejnë teste laboratorike për cilësinë e qumshtit, ka thënë një studim i FAO-s, e cila është organizata e Kombeve të Bashkuara për Ushqimin dhe Bujqësinë, e cila është publikuar përgjatë tyre ditëve të fundit. Gjetjet kanë treguar se Shqipëria ka nivelin më të ulët të kontrollit të cilësisë së qumshtit në rajon. Kjo është thotë në vazhdim shumë probleme në fakt që kemi diskutuar në studio. Në Shqipëri vetëm 5.5% e 200 fermerëve të anketuar pohuan se kanë përdorur shërbimet e testimit të qumshtit gjatë 2020-s, ndërsa në Bosnjë-Hercegovinë apo shtetet e tjera shifrat rriteshin mbi 16%. Shtetet e rajonit e kam fjalën, Bosnjë 16.7, Serbia, Malizi 19.9, fermerët madje kanë treguar malazez 42.1% në 2021-shin. Nëse e krahasojmë me vendet e rajonit, jemi shumë larg. Goxha larg. Mm-hmm. Studimi në fakt evidenton se cilësia e qumshtit sunohet pasi fermerët përzjejnë mjeljen e mëngjesit dhe të pasdites, detaj interesant për ata të cilët në fakt nuk janë shumë në brëndësit edhe të procesit se çfarë bën një fermer. Pra, përzjen mjeljen e mëngjesit dhe pasdites dhe kjo është e dëmshme, sidomos kur qumshti nuk është shëruetur në mënyrë të papërshtatshme. Më shumë se 40% e fermerve të imtave në Serbi dhe në Malin e Zi përzjen qumshtin e mëngjesit dhe pasdites, ndërsa 25% e fermerve në Bosnjë dhe Shqipëri e bëjnë këtë përzierje. Gjithsesi, do kemi mundësinë që të flasim me të ftuarit, kemi Klajdi Myzaferaj, fermer në lidhje Viber nga Vlora. Mirëmëngjes, mirë se vjen Klajdi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, si kaluat? Ndërkohë, ne jemi mirë, s'kemi pirë ende qumësht. Me thënë vërtetën, kemi dhe Gerda Lokutushën, gjithashtu fermere, aktiviste. Sa është mjelur, thotë, Flori, qumështi, tani në mëngjes. I themi mëngjes, Gerda, mëngjes, ti kishe për transportin e qumështi. Na e bërë gëzuar me gotë qumësht, të? Me qumësht. Ne kemi me ujë, po, gëzuar, ne kemi me ujë. Po të kishim patur, po të kishim patur atë qumështin që ke edhe ti në gotë, ndoshta da kishim përgëzuar gjithë. Qumë është dhije, besoj. Herës tjetër premtoj që do realizohet. O kry. Po si u duken këto të dhëna? Ta nisi me Gertën, Gerta me që ke gotën plot me qumë është 5%. Do doja ta nisje me kolegun, nuk e di se sho pas krave një ferm të madhe, intensive lopësh, kështu që situata ndoshta është çik më ndryshe nga ç'është me zonat rurale apo me fermerët e vegjël në Shqipëri. Kështu që mos u mërzit kolegu im i dashur në rast se unë mbështes, shifrat, sepse mendoj se janë mund të jenë edhe të vërteta. Duke para se të folim për cilësinë e qumshtit në Shqipëri, duhet të flasim për cilësinë e laboratoreve që ne kemi të shpërndarë në për Shqipëri. Unë di të them që e kam testuar qumshtin tim shumë rallë, dhe pse gjithmonë me rezultatet mira, por për testuar qumshtin tim unë duhet të shkoj o në Tiranë, o në Shkodër. Dhe kjo ma vështirëson punën time. Aha. Dhe ma bën gati të pamundur që ta bëj në mënyrë periodike. E vetëmja gjë që mund të besoj njerëzit është tek morali i fermerit. Dhe kjo është një bast i madh, themi të vërtetën. Aha. Pra të duhet televizor shumë, pra thua nuk ka infrastruktur për ta kuptuar, Gerta. Jo, nuk ka infrastruktur. Imaginoni si kur dikush do doj të analizoj akulloren dhe duhet të shkojo në Shkodër o në Tiranë, nga Mirdita apo nga Laçi, apo nuk e di se si është gjendja në jugun e Shqipërisë, të them të vërtetën. Qartë, pra nuk është se ka kontrole për shumë që vjen vetë tek fermeri. Mirë, ta diskutojmë edhe, ta pyesim pak edhe Klajdin se çfarë mendon edhe pastaj bëjmë bashkëbisedim. Klajd. Është e vërtetë ajo që thot Gerta, që ne kemi të vështirë për të bërë analizat e qumshit, për shkak sepse edhe laboratorët ndodhen shumë larg për fermerët, por nuk është vetëm kjo një arsye, mendoj unë. Një arsye tjetër është që dhe vetë fabrikat nuk e kërkojnë që ne ta bëjmë këtë analizë, sepse rasti më të mirë, qumshi i fermerëve shqiptar, e them me modesti, këtë gjë është një qumësht cilësor dhe nëse do të aplikoj pjesa e cilësis, pra raport me cilësin, do të kishin çmime më preferenciale. Dhe kjo ndoshta bëhet për të shmangur dhe vendosin e këtyre çmime preferenciale në raport me yndyrën, proteinat, e tjera me radhë. Pa tjetër në rastet kur ka pas probleme me qumshin e fermerëve, është e sigur që fabrikat ua kanë këtyr
pas qumshin ose u kanë dhënë një çmim më të ulët. Zakonisht cili për shembull, më që je këtu tek problematika, cila është zakonisht problematika që gjehet, ndodhet tek qumshti i fermerëve shqiptar? Sipas mendimit tënd, edhe me çfarë ke dëgjuar se ti je në këtë industri? Ndoshta tek mund të jetë problemi i madh dhe nuk e kam shumë të plotë të saktë informacionin, është tek pjesa e fermave të imtave, të cilat një pjesë e madhe në Shqipëri operojnë në zonë në male, pra në fusha, ku ndoshta dhe nuk i kanë kushtet e përshtatshme për ruajtjen e qumshit, ndërkohë që këtë e them e bindje për fermat jo vetëm rastin tim që janë ferma intensive, por dhe fermat e tjera të qytetarëve, pra janë më afër qendrave të banuara dhe kujdesi është më i madh nga ana e fermierëve. Ja, normal, po kur ke infrastrukturën, ke gjithë kushtet. Dhe është shumë e vështirë, është shumë e vështirë që fermat e vogla të tregtojnë qumësht. Fermat e vogla propunojnë vetë qumështin në ambientet e tyre. Një diçka që nuk mund të shihet edhe kur pasi e vlon qumshin, sepse vetja mënyrë që një qytetar mos shkojmë deri tek laboratori, është momenti që vlon qumshin, ai bëhet cikos. Do thon fermentohet. Kjo do të thotë që qumshi është i shkon, që është i prishur, disa nga nënat tona edhe e përdorin, bëjnë byreke të tjerë. Por është një rrezik tjetër, është atëherë kur kafshët trajtohen me antibiotik apo kafshët janë të sëmura dhe kjo ndodh jo krejt rall në Shqipëri, dhe kur një kafsh është me antibiotik, ti duhet ta mjelësh atë dhe ta fusësh në sasinë e qumshtit që qon në bagjë. Pra në Shqipëri i kthehem përsëri teorisë tjetër, qëndron vetëm tek morali i fermierit, besimi dhe cilësia e qumshtit. Ah, interesante. Pra, ti thua që nëse një kafsh është me antibiotik dhe qumshti i saj përzihet me gjithë qumshtin tjetër, a humbet kjo? Humbet në analiza? Në terminologji kimiko-biologjike nuk di ta them, por di ta them që një kafsh që është sëmur, qumshti i një dhije të sëmur nuk mund të përzihet as nuk mund të konsumohet. Absolutisht. Të pyesim Klajdin që ka dhe pak më shumë, ndoshta na tregon pak më shumë se si veprohet në një rast të tillë. Apo a bëhen vizitat besoj të përditshme, të përjavshme dhe nëse një prej kafshëve është të sëmur, hiqet me një anë derisa të rikuperohet dhe pastaj mjelet? Po. Çdo ferm me përvojën time, jo vetëm në rastin ton, por edhe në ferma të tjera kanë një mjek veterinar i cili asiston në rastin kur kanë lop apo kafsh tjera të sëmura, i cili i bën dhe mjekimin e dur, ndërkohë që për fermat e mëdha është gjithmonë një veteriner i stacionuar gjatë gjithë kohës, dhe në momentin kur kemi lop të cilat janë të sëmura apo janë në trajtimin e medikamenteve, bëhet mënjanimi nga lopet tjera dhe mjelja e asaj lope në rastin tonë ndodh veçmas për të shmangur kontaminimin që mund të ketë me qumshin e mirë dhe qumshin e freskët. Pra është kategorike kjo dhe është po të pojë se gjdo ferme ka të detyrushme. Nuk e di si që tha dhe gërda në para, betet dhe në moralin e fermerit kjo pjesë. Po është në mjë kategorike ndaluar. A ka të huaj për shumë që kanë interes për qumshin shqiptar? Ka ndodhur për shumë dhe njëherë që ndoshta një investitor i huaj i cili grumbullon qumësht në përbot, sepse nuk e di nëse ka vënde, sigurisht ka vënde që se përballojnë dot me qumësht gjithë tregun e tyre. Sa dojë dhe ndoshta duhet grumbullojnë. Kanë interes për qumshin shqiptar? Nuk, për të sa kohë që ne kemi importet larta qumshi, nuk besoj se ne arim të plotsojmë. Nuk plotsojmë do të tregun tonë dhe jo më të presim që të. Vërtetë, se mund të kemi qumësht cilësor e pa diskutushme, por nuk plotsojmë do të sasit e kërkuara. Oke. Dim që këtë huajt kanë shumë qef të apin qumshtin tonë. Në rastin konkret, por ama rasti për të eksportuar qumësht në Shqipëri është nuk ekziston. Dhe një detaj tjetër që ne si vend nuk na lejohet të eksportojmë në produktet shtazore mishin, qumshit në vendet e BE-s. Kjo është pse prej kritereve, nuk përmbushim kriteret e tyre. Po, janë disa standarde laboratore, kapaciteti veterinerve në Shqipëri, cilat nuk në favorizojnë. Qartë, po, Gerta Meret, ti ke di, apo jo? Po.
Dhia është më sezonale. Dhia nuk është një kafshë që ta jep produktin si puna e lopës, ndoshta gjatë gjithë periudhës. Dhe nuk prodhon shumë në litra. Dhe nuk prodhon dhe shumë. Jo, unë kam 10 racë shqiptare, janë autoktone shqiptare, ato prodhojnë nga kur pjellin kecat e vegjël, do me thënë që nga shkurti, marsi, deri në shtator, kur mbeten për sëri shtatë zënë. A, pëse tani është periuda që... Tani është periuda që mbledhet... Tani është periuda që janë kecat e vegjël, që ka qumësht, dhe pse pjesa më e madhe e qumështit shkon për kecat e vegjël dhe për rritjen e tyre, absolutisht, normalisht që kontrollet dhe cilësia nuk i prish punë askujt. Mm-hmm. Por ama, fermerit duhet i krijohet kjo infrastrukturë. Pse të mos vi veterineri, ndoshta dhe me kontrole sporadike, një herë, po një herë në muaj, apo ku di unë, sa herë tua marrë mendja, na i marrë kampionët e qumështit dhe të na i qojë në laborator, sepse kjo na ndihmon në radhë të parë ne si fermer, mm-hmm. dhe pastaj konsumatorët. Dhe këtu mungon e gjithë infrastruktura, fshatari në Shqipëri, fermeri në Shqipëri, është më tepër çështje pasioni se çështje fitimesh, apo çështje pasurie. Kështu që e gjithë kjo ka nevoj, se në fund të ditës pasioni nuk mund të mbaj dhe ashtë... Flori, e diti që Gertën e kemi në këto orar, Gerta du t'ishe duke kryrë këtë procesin, edhe e ka shmangur, e ka shtyrë vetëm prej nesh, që është e vërtet. A kështë Gerta të falenderojmë shumë dhe respektojmë shumë punën tënde, por... Puna e fermerve edhe e sigurisht e bujqësisë ka qenë gjithmonë shumë e rëndësishme për të diskutuar në emisionin tonë, kështu që donin dhe zërin tonë. Po dhe ju gjeni Klajdin e mua që na thirrisni kaq herët në mëngjes, se pjesa tjetër e shoqërisë është në krevat, o... Jo, e ke gabim, njerëzit zgjohen duke parë këtë emision. Kështu që mendoj e kështu. Jo, jo, në aspektin po, e vërtet është që fermerët është e vërtet që zgjohen shumë herë. Po, ta përfshim edhe në bisedë, në fakt, po gjithashtu një mik të programit tonë, ai është edhe dekan i bioteknologjisë ushqimore, Kaplan Sulej, mirëmëngjes, mirë se vjen, profesor. Mirëmëngjes, mirë se na erdhët. Po, flisnim sot pak për pikërisht për cilësinë e qumshtit, për kontrollet periodike që ne duhet të kemi. Dhe me të drejtë, Gerta dhe Klajdi po thonin që edhe kushtet janë vështira të kontrollit. Pra për shembull, në rastin e infrastrukturës, Gerta thotë unë duhet ta çoj nga Merdita on në Shkodër on në Tiranë mm-hmm. për të kontrolluar qumshtin. Në fakt situata është ashtu siç thotë dhe Gerta, largësia, sidomos mm-hmm. se vendosja e lokalizimit fermave bën të pamundur që shpeshherë qumshti të çohet në laboratorët e testimit. Qartë. Dhe kjo sjell mungesën e kontrollit analitik të qumshtit mm-hmm. dhe në këtë kontekst qumshti që shitet ose që tregtohet ka një pyetje për pasigurinë e tij. Okej. Okay. Ajo që unë dua të theksoj. Ai flasim që tregtohet nga fermeri. Po, ai që tregtohet nga fermeri, sepse çdo produkt që futet në treg, që drejt duhet të jetë i certifikuar nga ana e sigurisë mm-hmm. dhe certifikimi nën kupton një sër kontrollesh dhe testesh të kryera, të cilat janë testa analitike që fermerët nuk mund të kryejnë. Fermerët mund të kryejnë një sër testesh të cilat janë mjaft të thjeshta. Për shembull, ato testet quhet screening, të cilët kanë aftësi që të detektojnë ose të përcaktojnë nëse ka ose jo për shembull substanca të ndaluara në qumësht, ose për shembull të bëjnë testin e antibiotikëve në qumësht. Mm-hmm. Këto fermerët mund ta bëjnë, mund të blejnë me një kosto fare të ulët teste screening dhe mund të përdorin. Por vetë fermerët e dinë se përdorin antibiotik ose jo. Dhe shpeshherë, kështu që e di vetë i zoti shtëpisë. Dhe shpeshherë vetë fermerët lejojnë të praninë antibiotikëve në qumësh, se nuk e hedhin në të qumësh, mm-hmm. ai duhet hidhet pas trajtimit të kafshëve me antibiotik. Klajdi tha që e mbante veçmas, pra në rast se identifikohej një kafsh. Unë nuk e di sa të ndërgjeshëm janë gjithë fermerët që e mbajnë veçmas qumështin, por mm-hmm. ka nga ta që nuk e hedhin qumështin dhe e përzijnë me qumështin tjetër, gjë që bën të mundur që shtimin e sasisë antibiotikëve në qumësh. Mm-hmm. Dhe çdo parti qumështi ose çdo qumësht i cili është përzier me këtë sasi antibiotikësh është i rrezikshëm për organizmin sepse shkakton probleme toksiciteti po edhe probleme të tjera të antibiotikorezistencës. E kuptojmë ne për shembull ne që e konsumojmë qumështin që ky mund të ketë një nga shija, nga ngjyra që mund të ketë antibiotikë. Nga shija është shumë e vështirë shpeshherë për sa shka sasisë së ulët që mund të ketë, por ka raste që edhe kuptohet kur janë dozat e larta të era e antibiotikut ndihet. Okay. Po përveç kësaj ajo që vjetre është që
qumshti nuk përpunohet, nuk arrin të bëhet kos ose të përpunohet më tej, sepse nuk zhvillohen mikroflora fermentuese. Interesante. Kështu, një qumësht i cili, për shumë nga visat e shtëpis, duan të bëjnë kos, qumshti nuk fermentohet, nuk bëhet. Kjo të regon që mund të ketë pranit antibiotikve, ose mund të ketë problemet e tjera të mikroflores së rritur bakterialet, qumshti mund të jetë dekompozuar, dhe mikroflora tjetër, konkurruse, ose mikroflora tjetër që është në qumshti pranishme, nuk arrin që të mikroflora sa arrin të konkuroj, pikërisht atë sasit madhet mikroorganizmave. Që është një loj balance, një loj konkurence cilë është e pa mundur të arrin. Vetëm këtu kuptohet, pa ama, diri sa të arrin shtek faza e kosit. Në konsumit të qumësht. Pa tjetër. E bënë direkt me qumësht. Kjo është një nga elementët e sigurisë u përmëndan të antibiotikve, sepse është mi kuptushëm për publikum, por siguria e qumësht e lindur me njësër aspektesht të tjera, cilat janë të tre natyrave, të rezikjeve biologjik, kimik dhe fizik. Të rezikjet biologjik është moria e madhe mikroorganizmave që janë pranishme në qumësht. Qumësht është një produkt shumë jetik, për është një produkt i rezikshme dhe klasifikohet në top listën e produktet të rezikshme. Për shkak sepse është një mjedis që zhvillon mikroorganizmat të mënyrë progresive. Dhe ne cilësin e qumësht e përcaktojmë i bazën e numrit të mikroorganizmave për njësi volumi të qumësht, për mililitër. Dhe sot në bot, shumë standarti me mirë bashkimit evropian është standarti ku qumështi ka 30 fuqi të 5, 100.000 mikroorganizma për mililitër. Kjo standarti mi mirë. Ende profesor që të besojmë të kë qumështi i ati fermerit që e shetë ke rruga, dhe me thënë, e shetë si mentalitet, ndoshta për të përfshirë dhe më, dhe fermerit, pak po në opinionin të. Referuar viteve më parë, numri i, ose sasia qumshit e cila trektohet në rrugë, ose trektohet direkt në fermerët të konsumatori, është e ullët. Për faktin sepse shumica konsumatori preferon të drejtohet drejt marketeve, supermarketeve dhe të marrë qumësht të kontroluar dhe testuar. Dhe madje edhe të trajtuar termikisht, të pasterizuar, ose të qumësht UHT. Tani këte e bënë se nuk gjenë do të kaq lirë në trega të qumështin e fermerit? Jo, një pjesë e konsumatore e ndërgjësuar dhe dinë që është e sigurie. Sepse vërtet qumështi mund trektohet direkt në fermerit, por në qofë se të nuk ka kaluar testet e kontrolit, tani element e pasigurisë. Dekor, dekor, po. Temperatura për shemo, se kjo flitet shumë gjatë verës, pra shishet e qumë, cilat janë në rrugë për shkak të verës? Edhe në verë dhe në dimër. Qumështi është një produkt që kërkon të respektohet zinxhiri ftohës, që a momenti mjeljes e dherit e tavolinë e konsumatorit. Nuk është produkt që duron në temperaturat e ambientit. A i do temperaturën 4-5 gradë, në gjdo loj ambienti ku të qosh. Edhe në shtëpi kure marim, në të me njerë duhet të afusim frigorifer. As njerës duhet të alëm qumëshin bi banak ose në një vënd të ekspozuar në temperaturën e mjedisit. Nuk e di të diskutoj pak edhe me Klajdin dhe me Gertën, po ndërkoj që ftiste profesorin, më kujtua koha kur IMM ishte e abonuar të kënjë, po flasë në thojnës dhe abonuar të kënjë zonjë fshati, e cila gjdo më gjesë silte shishen e qumështit, dhe me thënë, në orën, nuk e di, 6 të mëngjesit dhe vinte trokistët e gjitha ta të cilët... Vazhdojnë endi kjo praktikë, Flori? Nuk e di nëse vazhdojnë. Vazhdojnë endi. Këtë dhe të kuptoja. Klajdi, vazhdojnë akoma? A ka një loj nëndësie të tilë që duhet meret qumështit të kë... Ndoshta, ka raset cilët trektohet qumështit tilë, si pas rasit që përmëndë dhe ju, por nuk është ajo që shpreu dhe profesori që nuk ka shumë garanci, më dhënë, sepse momenti transport... Për shumë, të thonë të në një herë që duan qikë qumë është pa hile? Ka raste? E thonë vazhdimishtë, por unë nuk u asugjeroj, sepse momentin në qovë se do tjetë, do të konsumë e qumë që në momentin sa është mjel, okej, jam dakord, sepse qumë që është i freskët dhe ka të garancin deri në 2 orë, por pasa saja i duhet të ruhet në ambient të freskët dhe të ftohtë. Ndërkohë që tek ne ferma tona nuk bëm vakishe që ta gjesh qumshin, sepse vinë dhe me arin fabrikat. Po. Ka vakishe se ne konservojmë, por nuk sugjerojë që... Se profesori s'ka një përgjigje për ty. Po, me që ka vetëm një përgjigje dhe pas e direkt e gjerë. Unë jam plotësisht dhe akord me zotërinë që qumshi kërkon kushtet e ftohjes, por ju thatë që a ekziston fenomeni që fermerët shkojnë direkt dhe është mirë që fermerët shkojnë direkt të shesin qumshin të konsumatori. Po. Nëse do jetë... Do të thënë, unë e kam dikush, për shumë që... Ka një lop, dy lop. Pa tjetër, pa tjetër, do më thënë. Nëse një fermer do të futet në sistemin e gjurë mëshmërisë produkti dhe të kontrolet e a i mund të bëjë këta,
I fermeri mund të identifikohet me një nip të caktuar, a i mund të kryej teste periodike me kontrolin e qumshtit, të jetë i certifikuar, të respektoj kushtet e ftohjes, të respektoj kushtet e transportit qumshtit dhe të enëve të ti, dhe i mund të qoj, dhe kjo është e njohur në gjithë botën. Dhe një fermeri mund të, mund të shkoj direkt në trek vetë. Okay. Por a i duhet kaloj të gjitha këto halka. Edhe nuk ka asnjë. Se di nuk, për këtë vrapër, unë jo, për këtë e kam, pikër, pikër, që këtë nuk e kontrol, nuk... Ka fermer në sot në botë, cilët kam një numër të konsiderueshëm krerësh, dhe nuk preferojnë që qumshin e tyre ta çojnë në një pikë grumbullimi, por një mund ta çojnë, mund ta çojnë direkt në treg. Një fermer, një fermere, një dikush jeton në një zonë rurale, e ka vërtet mundësi që të ketë dhe atë ftohsin e mirë të qumshit të ketë me nitin shtohen dhe detyrime nga ata tjetër. Shikoj se industria e qumshit sa vjen dhe sa vjen dhe ndryshon tipologjinë e saj. Për shembull në botë, po shikojmë në vitet mëparë në Francë dhe në vendet e tjera që para 50-60 vjetësh, ose dhe më parë, qumshti transportoi me ato shishet dhe me ato bidonet të aluminit në liej në çdo derë të çdo shtëpie. Dhe këtë e bënin fermerët në Francë. Natyrisht që situata ndryshoi, sepse ekonomia u diversifikua, ashtu si fillon dhe ka filluar të diversifikohet këtu, dhe u krijuan ato që janë pikat e grumbullimit, ose qendrat e grumbullimit të qumshtit. Dhe në vendin tonë janë krijuar qendrat e grumbullimit të qumshtit. Po që për fermerit është një problem tjetër kjo pjesa e qendrave të grumbullimit për shkak të çmimit etj. Fermerët humbasin vlerën e produktit dhe humbasin kostot tani. Tani ajo që duhet të iniciuar edhe në këtë zinxhir të prodhimit të qumshit është të stimulohen kryesisht fermat e certifikuara, të cilat mund shkojnë direkt në treg. Okej. Okay. Po, t'ia marrim këtë certifikuar. Po, si e ndjen ti në raport me qytetarin? Ka nga ata për shkak që po gjithashtu të thonë të kërkojnë qumshtin e zgjedhur, qumshtin që ti e mban. Ka raste që çiko, unë ferma ime është larg, sidomos për shembull nga Tirana apo nga Laçi e të tjerë dhe ka shumë raste që më kërkojnë qumshtin për bebet. Kupto? Qumësht dhe vetë nga këshill që mund t'ju jap, po, qumësht 10, sepse thonë vini e marru, nuk ka asnjë lloj problemi e të tjerë të tjerë. Por në asnjë rast dhe gjithmonë jam munduar t'i them jo. Dhe gjithmonë i kam thënë jo. I kam thënë është më mirë të blesh një dhi të butë dhe ta mbash në kopër sepse transportimi i qumështit të dhis dhe i çfarë do lloj qumështi për në rrugë të gjata është i dëmshëm për beben, për fëmijën dhe për këdo. Dhe kështu duhet të jemi shumë sinqerë. Po nëse e mbanë në termos Gerta, për shembull, ata që janë duke na ndjekur thonë e mbajnë në termos. Po mbajnë në termos sado kudo nuk është një lloj, më mirë blej një dhi. Se është mënyra më e mirë, blej një dhi. Ata shetojnë pallat. Arrit fëmia edhe me dhi. Ata shetojnë pallat, besoj kanë këtë vështirësi Gerta. Domethënë kanë nga ata që vinë dhe kërkojnë qumësht vetëm për fëmijë. Do të thonë ta marrin vetë shumë. Nuk e këshilloj. Okej. Okay. Më morën para dy javësh dikush që ishte dhe unë i këshillova një fermer që e ka shumë afër. Dhe ai shkon një herë në javë dhe merr apo ai sa herë ka nevojë dhe e merr. E kuptoj. Dhe një detaj tjetër. 10 kilometra. Ka për shembull që përzin qumshtin e dhive të cilat kulloten në veri me qumshtin e dhive që kulloten në jug. Ajo s'ndodh, po përzin qumshin e dhive me të lopës, ajo s'ndodh. Ne me zërë të akupe me njëri tjetëri, jo më të takojmë qumshti, jo më të përzim. E qa qumshti i bje? Po është mix, dhe mix, qumësht mix. është mix, po qarë interesi ka. është më i lirë i lopës e sa i dhisë. Gjithmonë mua më pysin nëse ke bakti të tjera kur duan të marrin djathin, sepse mendojnë se djathi nuk është 100% i prodhim i qumshtit dhiz dhe kjo ul nuk është se ul cilësin, po ndryshon cilësin, apo se natyrisht ndryshon edhe çmimin. Ajo çka dua të them është sepse në qumshti i fshatarëve nuk është se nuk preferohet, preferohet shumë tek ne, edhe tek ne, edhe në zonën e Rrëshenit apo në qendrat administrative të zonave rurale, mund të themi kështu. Dhe mënyra unë mendoj që është mënyra perfekte që fermeri ta shesë vetë qumshtin e vetë, sidomos fermerët e vegjël. Normalisht kjo duke u futur në atë zinxhir në kontrolleve dhe cilësisë. Por duhet ta dimë që nipti i fermerit shpesh herë është thjesht një targ kod identifikuese për të na numëruar dhe për të na vënë në stivën e druve aty dhe nuk ka asnjë lloj funksioni tjetër. Kupton? S'ke përfitime? Merr niptin sa të thuash. Nuk ke përfitime, nuk të vjen veterineri falas. Përfiton. Po veterin
sikur të funksionojnë sistemi ashtu siç duhet, ne ndoshta nuk do të ishim as duke folur këtë. E di pse, sepse ne kemi pasur para disa ditësh Flori apo jo edhe kryetarin i cili tha që në fakt veterinerët janë shpërndarë dhe në zonat më të thella të Shqipërisë. Ndaj dhe sot ne bëjmë dhe këtë pyetje, në vinë me të vërtet veterinerët? Nuk ka veteriner që i qëndron fermerit të koka dhe nuk, ne kemi, dhe që është në bazë të iniciativave personale apo pagesave private që mund të bëjmë dhe mund të... Nuk, sistemi nuk funksionon ashtu si që duhet, sepse po të funksionoj ashtu si që duhet, nuk ka një rënje të krerëve të tjerë të tjerë. Ama mos cilësi së qumshtit të fshatarit i shtohet dhe edhe qëfar problem në supermarket, sepse nga shumë me qaflitet të shi, thuaj që pjesa më madhe e qumshtit është ujë, kështu që nga do që të shkoj konsumatori shqiptar kokën për murje për plasë. Dhe kjo nuk është asfaj konsumatorit dhe asfaj fermerit. Mirë, kjo pas ta i mbetet institucioneve që e kontrollojnë sa të... është ajo pra pjesa që ti thua që duhet i mbetesh në dorë fermerit. Profesor, bëjmë? Jo, lidhur me kontekstin e zonjës të foli, unë duhet të shtoj diçka që... Po. Lidhur me shërbimin veterinar, natyrisht që s'mund të ketë dhe s'ka në asnjë vend botës që në çdo ferm të ketë një ndonjë veteriner. Vetëm me rastin kur veterinerët pajtohen me pagesë, nga fermerët, kur ka një numër të konsiderueshëm, krerët dhe paguan. Po, po. Por kemi dy lloj shërbimi, jo, kemi një lloj shërbimi veterinar me dy lloj veterinerësh që operojnë në treg ose që mbikëqyrin zona të caktuara, janë veterinerë zyrtar, të cilët janë pjesë e sistemit të shërbimit veterinar dhe janë veterinerët privat, që kanë aktivitet privat. Tani fermat që të cilat ndodhen në një zonë të caktuar, që janë në jurisdiksionin e një veterineri zyrtar, inspektohen. Nuk inspektohen për ditë, ose të kanë inspektim. Po ka inspektim. Pa tjetë që ka inspektim. Po tani ka inspektim. Inspektim ka, po ka inspektim. Sa është frekuenca inspektive? Sa herë shkojnë ata, kjo pastaj duhet të bëhet fat. Edhe kjo mund të ndodhë. Ka inspektim për gjobidi, apo ka inspektim? Edhe kjo është për diskutuar. Unë them që ka, nuk është s'ka Shqipëria profesionistë zotë dhe veterinerë, duhet jemi koshien të shinga shërbimet e cila ka bërë histori në Shqipëri, pavarësisht vështirësive të veta. Por unë duhet të theksoj që po inspektimet në Shqipëri për të thënë vërtetën e aparatit mos i profesionistë që provojnë qumësht duhet të jenë të interesuar të thërrasin mjekët veterinerë për të certifikuar fermat e tyre. Është në interes dypalësh. Për të dalë në treg duhet të ishte certifikuar. Atëherë shkohet, thërritet veterineri, qoftë ai zyrtar që të arrijet certifikimit për plotësuar ato kushtet të cilat i përcaktojnë ligjit. Zotë, mendoni që janë të friksuar sepse komo përpara edhe në studion ton kemi diskutuar bashkë me Klajdin, se Klajdin e kemi dhe në lidhje pjesën e grumbulluesve, të cilët e kanë ulur shumë çmimin e qumështit dhe ndonjëherë këta fermer të cilët duan të bëhen pjesë e këtyre pra shoqërive pak më të mëdha për ta shitur, thonë që shikoj unë do humbas, nuk do arrit dot të plotësoj as nevojat e mia nga ana tjetër. Po, pra, është edhe kjo frikë. Shikoj, në prodhimin e qumshit të Shqipërisë ka rënë dhe ne dimë që Shqipëria nuk plotëson nevojat me qumësht si ka plotësuar në vite dhe nuk arrin të plotësojë. Dhe kjo është ne importojmë. Dhe tani ky është tregu lirë, në tregun e lirë diferenca e çmimeve shkakton pastaj edhe problemin ekonomike, nëse qumshi vjen me çmim të ulët nga lart, çmimi i tregut ose çmimi i qumshit në treg do bjerë. Dhe kjo sjell pastaj edhe humbje të fermerëve, ajo që kërkohet. A sjell kjo këtë mendësinë e qumshit që shitet si ujë, pra shitet përzihet me ujë. Si funksionon kjo, profesor? Na shpjegoj pak. Qumshit mund të shtohet ujë, i shtohet shpeshherë në sasi të vogla, por nëse shtohet sasi e ujit në mënyrë të konsiderueshme, qumshit dallohet që është me ujë. Edhe shumë është pluhur. Dallohet sepse hollohet shumë. Jo, shikoj, por kur të zgjej dhe kur të përpunohet dhe kur të bëhet kos, dhe kur ashtu dallohet, se veçohet ujë nga në tje, duke sa si e ujë që shtuar, po, të kena. Nuk pikset aji në mënyrë uniforme. Dhe kjo, përveç se ka shumë, ka testet të thjeshta për të përcaktuar ujën. Është në densimetr mund të përcaktosh nëse ka ujë qumshi ose jo. Është që testet të thjeshta. Gjerta do të thotë diçka, po. Po, kur zi kosin unë që e zë vetë, dhe këtë ambisat e din shumë mirë, mund të ndaj ujë edhe nga temperatura që është zënë, kosi, qumshti, nga kushtet e jashtë. Jam plotësisht dakord, po sasia e ujit kur ndahet, kur veçohet, kur e bën kos, me sasinë e ujit kur shtohet është më e madhe.
Ti je sigurt për këtë? Po, normal që është më e madhe. Duket ajo. Dhe gjithmonë i mpiksur. Bie në sy kur shtuar ujë sepse veçohet sasi e madhe dhe ujit në en mikos. Mikosin dhe duket që është shtuar sasi e madhe ujit. Është konsiderueshme se prandaj edhe këtë pyet Gerta, e dallon kushdo apo ju që jeni ekspert fushës? Dallon çdo edhe një, një anvis shtëpi e dallon më një herë. Që e ka bërë për herë atë e dallon, është një lloj. Dallon më një herë. Po qumësh pluhuri dallohet? Po qumshi edhe qumshi pluhur dallohet, ka dy lloj qumshi pluhur të cilat ka qumësh pluhur që mund të bëhet kos dhe ato që nuk mund të bëhet kos. Vërtet, ky që bëhet kos është i cilësisë së parë? Jo, është mënyra e trajtimit. Është mënyra e trajtimit. Mënyra e teknologjisë së prodhimit. Interesant. Që por qumshi që bëhet kos është qumshi cilësisë së lartë, sepse ka kaluar një proces teknologjik i cili nuk dëmton pastaj vetit pikset të qumshit. Dhe mund të jetë më i shtretë. Klajdi ndërkohë qumshin e tij ja kalon në grumbulluese sepse ka sa lopke. Klajdi, se ne i shohim disa aty pas, por jo të gjitha. Janë diku dhe 150 krerë, bashkë me biçat dhe me shqerat e reja, ndërkoj që në prodhim kemi 80 lopë që janë në periudën e laktacionit, pasaj është pjesa tjetër që janë në tharje, që presin të tjelin në jetë dhe biçat e rinjë. Sa litra qumë është në ditë apo në muaj, nuk e di se si i bëni këto grumbullimet? Në ditë jemi rreth 1800-1700 litra. 1800 litra. Tregohet zakonisht nga fermeri se sa litra qumë është nxjerr apo është një sekret? Se duket sikur tregon në paralel e xhepit. Është e përcaktuar dhe nga lloji racës ka një lloj mesatare të qumshit prodhimit lopës dhe është e llogaritur deri diku. Në momentin që ti arrin 150 krerë, Klajdi, është më e lehtë pastaj që të fillosh edhe të shumosh numrin e krerëve? Po, patjetër është më e lehtë sepse është më intensive dhe sa do kishe qef ti për shkak të realizoja? Ko, dëshira është e madhe, por të kufizojnë mundësit për të mbajtur një stall me kapacitetet të mëdha krerës, sepse kushtëzohesh dhe nga pjesa e ushimit, pra e tokave. Se në qofë se duhet ta blesh ushimin, atëre del me humbje, nuk e justifikon. Ndërkohë që duhen më shumë toka për të prodhuar ushim, që të ulësh dhe kosës edhe ai, le themi, fitimi jotë, që ti mban tek qumshi. Në momentin që kam, jam mjaftushëm me tokat që kam. Që kam vetë, që i punoj vetë. Nëse do të më duhet në të ardhmen të zgjerohem, duhet ta mendoj mirë, të gjej tokën. Për shembull, pse ke zgjedhur lopën? Pse ke zgjedhur lopën dhe jo dhinë si puna e Gertës? Është industri. Është një lloj kafshe që ka një vazhdimsi pothuajse të pandërprerë gjatë gjithë vitit. Është një produkt që është i konsumueshëm, ka një konsum të përditshëm, ndërkohë që zija, delja ka një cilësi apo veti të tjera që përdorem shumë në pjesën e përpunimit. Dhe mendoj se lopa i përshtatet më mirë dhe klimës dhe kushteve tona, nga përvoja që kemi. Edhe fiton më shumë litra, më shumë qarkullon. Gjedhi lopa jashtë industri e prodhimit qumshtit. Kemi ne, profesor, lopa autoktone? Pa tjetër ne kemi racat të përmirësuara, që nga racat Holstein, Jersey, të cilat racat Brunalpine, ka racat të tjera të cilat janë importuar në Shqipëri. Po një rajon që ka qumshtin shumë të mirë. Do me thënë, ju nga eksperienca ju e keni testuar loje soj qumshtin. Shumë, lopa e vëndit, ose ajo lopa e vëndit ka një qumësht të cilësis lartë, cilësis mirë, po prodhon pak. Dhe nuk ka interes nga... Nuk ka interes, përdojnë pak. Përdojnë kërësisht në fermerët që përdojnë për konsumë vetë jak. Por kërësisht rritë edhe në zonat malore, sepse kërkon në pak të hajt. Edhe sa është diferenca po? Cili qumësht nga cili rajon e Shqipëris, ju ka delë gjithmonë në analiza në nivellet larta? Të mira flasë. Shiko... Të lloj standardesh që aplikohen në fermat të tilla, natyrisht qumshi është i cilësisë së lartë dhe respektohen gjitha kushtet e rritjes. Klajdi është nga Vlora, në Vlorë ka edhe fermën. Klajdi përgëzoi dhe është një fermë, është futet në fermat e mëdha. Po kalojnë 100 krerë të gjithë. Sigurisht. Është në fermat e mëdha. Po dakord, po. A ka për shkak se shko, se të flasësh për qumshi cilësor. Se Florit është bulmetorit e jugut, për shembull. Sa më lart jetë në kullotat malore, aq më e mirë. Ai mirë është, më mirë është qumshi. Por kjo pastaj referuar sasis, pastaj është...
Unë të dhem të drejtën, kam një tendencë në rënje të numrit të dhive, por do doja që të shkoja dhe unë një 200 copë që ti mjel, me thënë që mjelen. Pa. Ashtu si që tha profesori, unë i kam dhitë ratë shqiptare, janë të kuksit, profesor, dhja e hasit. Hasit, dhja hasit dhe kuksit, po. Jemi munduar, po, jemi munduar t'i kryzojmë e të bëjmë një farë selektimi genetik, duke par e curin në fermë. Por ama prodhimi është i ulët. Nuk është prodhim si kur prodhojnë dhitë franceze. Por dhitë e mija dalin 365 ditë të vitit në kulot dhe kulote në mal, nuk kulote në brënda. Ama përsa i përket cilësisë qumshtit, duhet themi që dhitë apo kafshë që shkojnë në bjeshk, profesor, e kanë cilësinë e qumshtit më vete, pavarësisht se nuk mund ta sjellin deri në qytet. Por kafshët që bëjnë bjeshkimin, hanë, konsumojnë dy pranvera, sepse ne për vite me radhe kemi pa praktikuar bjeshkimin e baktive, dhe ne përveç se bënim një pranverë këtu në maj, prill maj, shkonim fund të maj dhe gjenim pranverën tjetër që e shorë korrik, atje në maj të Munellës, kështu që ushqimi dhe cilësia e ushqimit normal duke u bazuar dhe në standardet higjienike. E krahasojmë për shkak djathin tënd me djathin e jugut? Po edhe jugut. Nuk ka pasur raste, nuk i kemi këtë lloj rivalitetesh. Dim që pse i kanë mbetur mendon jugut? Gjerta atëherë. Nga emri bulmetorëve në Tiranë për shembull, që më së shumti janë bulmetorë jugu për shembull. Gjirokastritët kanë pasur, e vlonjatët, pjesa e jugut, kanë pas, mu të temi që janë qikë më përpara në se ne në përsa i përket certifikimit, ata e kanë markuar djathin e tyre. Dhe markimi e bën, po edhe tradita, që bandë e laboris, mendoj, mund t'jenë, janë shumë të famshëm, por kjo nuk do të thotë që djathi veriut nuk është po aq cilësor sa jugu. Mirë, se vënë vën në dyshim. Djathi që prodhohet nga fshatarët dhe në nivel ekstensiv me kafsh, me këto baktit vëndase, është një produkt që mbaron ende pa u prodhuar. Si në jug, ashtu në veri. E vlen me listë për para se ta prodhosh? Me mik do e të thojë, Florin. Djathi ka nevoj për periudën e vetë të stazhonimit dhe mua ma kërkoj njerëzit ende pa kryer atë periudhën e stazhonimit dhe natyrisht që kur të vi që të jeti stazhonuar duhet ta ja shesim personave. Nuk kemi kapacitet as për ta stazhonuar për gjatë dimrit, por nuk kemi as nevojë dhe kjo nuk më ndodh vetëm mua. Pa tjetër që duke qënë kjo mendësia që djathi i jugut është shumë i mirë, a mund të qoj dhe unë atje në... Unë kam raste që është shqitur dhe djathi im, për djathi... që nuk është thënë që është djathi im, kupton? Si, e kanë shqitur djathin tënë si djathi jugu? Po, ku ti unë se tha, nuk do të ruaj emrin, së përshpuni tharë se nuk kam mundësi që të ruaj... Nuk e beson, profesorin. Nuk e beson, shiko. Ja kanë shitur në markete... Kjo mund të këtë ndodhër, mund të ndodhër në markete, por unë e dëgjova me vëmendje zonjën dhe duat të shtoj diçka për ato që ju folët. Ju thatë që unë nuk arrit të fermentoj djathin, të stazhjonoj, të fermentoj në një kodë caktuar. Dhe me thënë, nuk arri jo, ka kërkes... Ka kërkes, po gjithë një... Nuk mundet a shumë, thotë, sa duat. Pikërisht, këtu duat qëndruar, sepse djathi duat kaloj minimumi 25 ditë stazhjonim. Së të mos djathi dhisë. Absolutisht. Sepse është mjaftë i rezikshëm, ti e di shumë mirë që me andë djathi dhisë, mund të transmentosh së mundjet rezikshme të konsumatoris e shbruqeloza. Shu që pa fermentuar djathi nuk mund të trektojnë. Jo, Gjerta tha për sasin, pra nuk arrit të pjotsoj kërkesat e tregut, me aji sa unë mundën të fermentojnë. Kishte që njerëzit arrit dhe në ato pikse që ma kërkojnë edhe të pas stazhonuar. Lidhur me djathin e veriut dhe djathin e jugut. Ne duhet kemi parasysh që djathi feta i jugut, që djathi dhis feta i jugut,
ka qenë në tradit, në historike, në jug, dhe ne kemi eksportuar që kanë mbretit zok në shtetet e bashkuara të Amerikës djath. Djath. Kjo është marrë nga Greqia, apo ka qenë feta shqiptare? Jo, jo e prodhuar në zonën e Sarandës, dhe të jugut. Kemi eksportuar dhe... Se feta njëhet që është e vërteta feta greke. Jo, jo. Duket sikur ne kemi... Feta shqiptare, pra djath i bardh shqiptar. Djath i bardh shqiptar, ne kemi prodhuar, djath feta. Ne prodhojmë tradicionisht djath feta. Se feta e ka... Ajo, dhe ne kemi eksportuar, dhe kemi tradit, dhe jugu ka në tradit. Dhe ajo që e veçon djathin e veriut në jugut është teknologjia e përpunimit. Po si e zgjeni... Aplikimi bagjot dhe njësit e përpunimit të qumshtit kanë teknologji, pra ta respektojnë, duket kanë sekretin e tyre të prodhimit dhe respektojnë me rigorozitet gjitha fazat. Profesor, nuk mund të ndash me thik këtë gjë. Jo, duke se ndaj me thikun, sepse unë njofë që ka dhe bagjo në veri, unë njofë shumë mirë, ka dhe bagjo në veri që përdojnë djath feta shumë të mirë, po, ajo... Shumë shumë mirë dhe në veri. Por them si tradit, për shembul, ka qenë në juk djath i feta. Veriu ka patur një djath... Po, tradita e djathit shqiptar është tradita... Shumë, djathit, Shqipëria mesme ka patur djathin e napës, tradit. Djathin e napës është... Ne nuk e kemi pasur fete, pas kena pasur napë, po kjo nuk do të thotë që... Po, së është feta i, tani, djathit feta është... Jo, unë flas në aspektin teknologjik të ju... Djathit unë një për grek që... Jo, grek, jo, djath feta, lere, është djath feta, ashtu që vetë aji, ky është terminologi shkencore. I heqim bje emrin grek, e lëmë djath feta. Djath nafe, profesor. Pa pikërish, veriu dhe Shqipëria e mesme ka patur djathin e napës, i cili nuk ka to poret që ka djathi feta, po të shikosh, është më kompakt. Oke. Sepse djathi feta ka lo procesin e gjatë të fermentimit. Dhe edhe temperaturat e trajtimit dhe të mpikses janë të ndryshme. Pra ti mund të kesh qumshti në cilësin më të lartë, por ama mënyra se si e përpunon... Pa tjetër, teknologjia e përpunimit... Kryon, dyloj djathra është të ndryshme. Djathra mund të kryesh disa. E kemi patur gjithë bëllet... Djath veriu apo juku, hani djath shqiptar, dhe kjo është gjëja... Hani djath shqiptar, mi pra... Unë jam plotësisht dhe akord, vetëm ka një problem me djathin shqiptar. Po, vetëm për ta mbyllur. Vetëm për ta mbyllur. Cili është problemi? Unë është thirrje për të gjithë ata që prodhojnë djath në Shqipëri, duhet të përmirësojnë kushtet e standardet e higjienës. Sepse... Ajo e veçon cilësin dhe sigurin e produktit në fond. Tu bijem gjithë dhe kartë. Kene shumë të drejtë, profesor. Falimderit shumë që ishë në në gjesë. Gjerda, falimderit shumë. Gjerda dhe Klajdi, falimderit. Vedëm të mbare dhe të sukseshme ju urojmë tani në vazhdimit të ditës. Edhe pse na bëngëzur me qumësht, ne bëjmë me ujë. Ne ndërkohë miq, pas pak do të flasim për pas amnistisë. Pra, u bë amnistia, dolën të Burgosurit, pati emocion, lot, sigurisht moment të takimi, por... Pati nga ata të cilët 24 orë pas rikthimit, zgjodhën që të bënin po pikërisht një tjetër vepër penale, një vepër e cila i rikthen përsëri në burg, kështu që pas pak do të flasim për një ngjarje konkrete.